Mirë se vini në këtë pjesë të katërt të parfum. Unë jam gati t'ju tregoj një histori të veçantë. Është historia e një familje e cila e gjen veten të izoluar nga bota jashtë, por jo dhe aq të izoluar sepse në oborrin e shtëpisë së tyre, banesës së tyre, vijnë disa vizitor. E në këtë dilema për të krijuar marrëdhënie me vizitorët apo jo, zhvillohet një ngjarje. Kam në studio regjizoren Evi Gjoni, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Urime për të çmimin. Shumë faleminderit. Evi na ka bërë krenar pak ditë më parë në Itali, në Trieste, ka rëmbyer aty dy trofe. Na trego pak për trofet që i ke në shtëpi tani. Në fakt, dy çmimet e mia nuk ishin trofe, kishin certifikat, sepse trofet i ruanin për best short, best feature. Por prap, për mua, unë jam shumë e gëzuar që arrita të marrë çmimin e publikut edhe një çmim special nga juria, sepse sigurisht që përqasjen kryesore ne e kemi nga publiku dhe për mua kjo ishte gëzimi më i madh. Patjetër dhe ana tjetër pastaj që u vlerësova dhe nga ana teknike, ana profesionale e juris. Ata gjithsesi kishin bërë dhe një përshkrim për faktin pse unë duhet ta merrja edhe këtë çmim nga juria dhe ishte pikërisht për ndërthurjen se si skenari bashkë me lëvizjen e kamerës, ngjyrat, çdo gjë, domethënë ishte një ansambël që funksionoi më së miri. Duket një sukses i plot, merr pëlqimin e publikut, e atyre që e duan kineman dhe shikojnë kineman si argëtim, dhe merr pëlqimin e profesionistëve, atyre që kanë gjithmonë syrin kritik. Po, unë jam shumë e gëzuar për këtë fakt dhe edhe mbi të gjitha duke qenë që është filmi im debutues që mbas shkollës, kështu që nuk e di, besoj që i kam vënë vetes tash një tjetër stek dhe kam frikë për tjetrin si do të shkojë. Jo, mos u frikso. Duhet të mbaj standardin. Ke për ta mbajtur patyshim. Faleminderit. Fletët apo shit sikundër u prezantua. E ke realizuar në periudhën e karantinës apo aty lindi e gjitha si ide? Po, në fakt, atë vit aplikimet do bëheshin në mars dhe unë kisha përgatitur një skenar tjetër, po kur unë mbyllën, fillova të mendoj që mbase duhet të bëj diçka më aktuale, një gjë që e ndjej vërtet tani dhe ishte pikërisht faza e karantinës ku së bashku me dy skenaristët e tjerë, Genc Përmeti dhe Sven Dagonës, menduam që të bëndem diçka që kishte aktualitetin, izolimin, që dhe ne kishim frikë njësoj si familja ime në film, që nuk e dinim përsa kohë do zgjaste kjo situatë, dhe gjithashtu lëvizjen e emigrantëve në përbot. Dhe sollëm një realitet pak distopik me një shoqëri totalitare të nënshtruar nga policia, ku ata nuk kanë më as televizion, as celular, as gjë, përveç se një radio dhe një telefon që mund të komunikojnë vetëm me policinë. Kështu që historia u krijuar aty për aty duke u frymzuar nga situata reale. Momentit. Ke luajtur me këtë ide pa kohë, pa vend konkret, le të themi në këtë qytet apo atje, ka qenë e qëllimshme gjykoj. Po, sepse nuk doja që të personifikohej me një situatë, për shembull me Shqipërinë apo me Covidin, doja që të ishin të gjitha të hapura, që për shembull nëse shohim edhe mbas 10 vjetësh prapë të kishte një kuptim, sepse besoj dikush më ta gjej veten si sot, si mbas 5 vjetësh, apo si dhe në të shkuarën, siç dhe e kanë gjetur veten persona të ndryshëm, që e kanë lidhur me një pjesë të tyre, disa për shembull e kanë lidhur me komunizmin. Po. Brezi im e lidh me karantinën, një brez tjetër mund ta lidhë me diçka tjetër, prandaj nuk doja që të kishte një kohë specifike. Unë dëllova edhe këto ngjyrat që të krijojnë përshtypjen e diçka e të një kohë të mbetur, të një kohë të shkuar, të një kohë që nuk është më, ishte. Po, përgjithsisht, me sa i referohen filmave pak që janë distopik, kanë gjyra të çuditshme, jo shumë afër realitetit. Po, unë jam referuar shumë dhe Rembrandtit, piktorit, si paletë ngjyrash dhe më pëlqeu, duke u konsultuar edhe me skenografen time, krijova edhe një situatë që personazhet e mi unë doja që të ngjanin njësoj si shtëpia. Do të thënë ka kaluar aq shumë kohë sa ata janë bërë njësh me shtëpinë dhe po të shikosh për shembull dhe gjyshi është pothuajse njësoj me divanin apo gjyshja dhe fustanin që ka njësoj si tavolina. Do të thënë kanë krijuar të njëjta paletë ngjyra. Të njëjta paletë, po. Ja ka arritur shumë mirë. Faleminderit. Zhvillova audicione, si filloi puna, gjithë procesi? Pika ime kryesore, unë doja që aktorët e mi të ngjanin si personazhe nga jeta reale. Nuk doja të merja figura shumë të shquara, sepse doja që të ngjante si risi. Dhe nuk është se kam bërë një audicion të mirë fillt, po për shembull Tristanin që dhe siç po e shohim, unë e kam pas parë në filma më parë dhe doja shumë të kisha një bashkëpunim me të sepse më pëlqente. Mailin që është e Kosovës, është gjyshja Melihate Qena, dhe atë më sugjeruan njerëz që kishin punuar dhe mua më pëlqeu
shumë si imazh. Dhe avash-avash fillova të krijoj këtë familjen, që kishte ndonjë lloj ngjashmërie me njëri tjetrin. Gjyshi, për shumë, kam punuar vetë në një film, kur kam qenë asistente regjizore dhe e mbaja mend si karakter, doja ta përfshija, gjithashtu dhe fëmijët, kështu që nuk është se bëra një audicion të mirë fillt, të mirë fillt. Kam punuar me njerëz që disi i njihja, që u dhe sugjerime. Dhe vendosa që t'i pranoja, sepse pash që gjithse cili nga ata u dashurua me skenarin dhe donte ta bënte punën me shumë dashuri. Dhe unë them gjithmonë që çdo gjë nis nga dashuria. Drejt. E thua shumë bukur. Kjo është kryesoria, dashuria në këtë mes dhe kjo gjë u reflektua edhe në film. Prandaj. Ku jeni këtu? Ku është xhiruar? Ne këtu jemi në Krab. Unë kërkova shumë atëre për shtëpinë që do ishte shtëpia e familjes në filmin tim. Dhe kur pash gjete? Të, po, kam kërkuar më shumë se një muaj. Dhe kur e pash, më pëlqeu sepse më lejonte dhe hapësirë për modifikime. Nëse unë ju tregoj fotot siç e kemi gjetur shtëpinë, nuk është fare shtëpia që ne shohim në film. Vërtet? Po. Kemi ndryshuar oborrin jashtë, kemi lyer shtëpinë jashtë dhe brenda, kemi ndryshuar gjithë skenografinë brenda. Do të thonë asgjë nuk është siç ne e kemi gjetur. Thjesht e mirë kuptuan këtë ndryshim pronarët e shtëpisë apo ishte diçka e braktisur? Jo, aty në fakt jeton e njerëz, por patjetër që kundrejt pagesës, sepse ti në film nëse do xhirosh diku, patjetër që do paguash, do marrësh me qira diçka, po ne prapë ja kthyem njësoj siç e morëm, më thon punuam dhe rikthyem në variantin siç e morëm. Më tregu pak si ishte puna me fëmijët, se unë e kuptoj një profesionist, një aktor, futet në rol, punon me veten, e të ja del shumë mirë. Me fëmijët pak më ndryshe? Nicole Prendi, që është djali i familjes, në fakt është mësuar me televizionet, sepse ai reciton vargjet e fishtës, ka qenë në 2-3 programe dhe është goxha i përgatitur. Ndërsa vajza e kishte për herë të parë, po e mira ime ishte që unë bëra më shumë se një javë fazë para përgatitore, ku të gjithë aktorët së bashku takoheshin çdo ditë dhe përveç që mësonin tekstin, mësonin edhe lëvizjet me njëri tjetrin. Që fëmijët u mësuan që një javë përpara xhirimeve me idenë e xhirimeve, me idenë çfarë po ndodh, u mësuan me njëri tjetrin, u mësuan që do kishin mami babin si me gjasë me këtu te filmi. Kështu që kur erdhi momenti i xhirimeve, unë nuk kam pasur nevojë fare të flas më me asnjërin nga ata. Ishte e përgatitur, po. Si, ndryshoi skenari fillestar, ajo që kishit në dorëshkrim, teksa ishit në shërgjërim, po gjironit, ka pasur momente që keni lëvizur nga skenari, keni përshtatur diçka tjetër? Në gjërim jo, të vetme të përshtatje që mund keme bërë, ka qenë basi u zgjodh lokacioni, basi u zgjodh shtëpia, sepse ti kur shkruan, imaginon në gjërat të tjera në mëndje, dhe kur shef shtëpin, mund të bësh 2-3 ndryshime të vogla, po jo në një gjërë shumë e madhe, se unë preferoj të kem gjëra shumë precize, dhe rallë herë lëviz nga... Ju jeni diplomuar disa vite më parë? Po. Ndërkohë që ky është filmi i parë, le themi, që merë këtë përmas. U desh kohë të arrijete te ky stacion i jetës tënde profesionale? Unë kam mbaruar shkollën në 2017, sepse bëra bachelor dhe master, dhe për shumë vite kam punuar dhe si asistente regjie. Dhe vetë nuk kisha tentuar të merja një hap të tillë, sepse doja që të kisha më shumë eksperiencë pune, të kisha më shumë filma si asistente mbi kuris, sepse kur unë punoj në kinematografi e kuptoj më mirë se çfarë duhet nesër pas nesër. Dhe mendoj që mora hapin në momentin e dur, ku unë vetë ndihesha gati. Është e vështirë për kinastët e rinj, për ty dhe për kolegët tuaj që të realizojnë, unë jam e bindur që keni shumë ide, edhe ndoshta ide të një kinemaje që ne ende nuk kemi mësuar ta shijojmë. Po është e vështirë që këto ide të procesohen, të marrin formën në një punë të mirë fillt? Mendoj që nëse je realizë me këmbë në tokë, do të thënë të dish se çfarë kërkon dhe të dish se çfarë do të bësh, nuk më duket shumë e vështirë. Mjafton që të kesh një dosje të mirë që të aplikosh, të kesh gjërat e kopësitura dhe besoj që t'jepet shansi, njësoj siç më dha dhe mua. Ti kishe mbështetje nga qendra kombëtare e filmit? Po. Po, sepse ajo është pika jonë kyçe dhe kryesore për të marrë fonde. Për sponsorizime, për filmin e shkurtër, përveç qendrës, nuk është dhe shumë e thjeshtë, edhe për filmin e gjatë në përgjithësi, sepse jo vetëm në Shqipëri, por gjithandaj është si epidemi globale që sponsorizojmë shumë filmat komercial. Kështu që ne, përveç qendrës, nëse kemi në një fat, okej, po ajo është pika jonë kryesore, dhe unë atë kisha. Ke konkuruar më herët? Unë kam konkuruar vetëm një herë kur kam qenë studente, nga kjo euforia e momentit, atëherë nuk fitova, dhe ky ka qenë konkurimi im i dytë.
Më thuaj, ke pasur mundësi, kjo sting ka qenë ngjeshur me disa filma shqiptar të cilët janë projektuar në kinemat e kryeqytetit, po edhe në qytetet e tjera. Ke pasur mundësi të ndjekësh? Një pjesë jo, një pjesë po, në varësi dhe të punëve. Po, kam parë disa nga këto filmat komercial. Gjë që unë nuk, sigurisht që janë të bërë mirë, pa tjetër, po unë nuk është e gjej shumë vetën të kjo gjë. Nuk besoj që vetë do të bëja një gjë të tjilë. Përse kështu? Shetë më shumë, ka sala plot. Pa tjetër, po, unë kur jam futur kësaj pune, nuk është e kam njësur me këtë mëndje që të bëjmë një artistë madhe të shezë dhe të fitoj. Thjeshtë të bëj si një thirje imja për të shprehur diçka për publikun. Du më thuash, kush janë disa, apo ajo optik e kinemas që ti para pëlqen, me cilën ti edhe je bruajtur, qoftë në mënyrë akademike, qoftë edhe me shije personale? Mua më pëlqen shumë kinemaja europiane, sepse është më afër jetës reale. Për shembull, në kineman amerikane, çdo gjë ndodh për një hero, të gjithë i dedikohen atij. Ndërsa për shembull në kineman europiane dhe një njerëz thjesht që kalon diku në jetën e personazhit, i jep një leksion jete që atij i rinë mendja apo i ndryshon diçka. Kështu që drama, kinemaja europiane janë diçka që mua më kanë pëlqyer gjithmonë. Në Trieste kishte prezantime të mira? Në festivalin ku ju... Kishte, po. Kishte dhe shumë pjesëmarrje, unë nuk e prisja. Për mua ishte dhe hera parë që merja pjesë në një festival jashtë shtetit si konkurente, se në Shqipëri kam punuar edhe si staff në festivalin filmash, e kam provuar veten. Po, më pëlqeu se ishte atmosferë vërtet shumë e mirë. Kishte dhe shumë audiencë, gjë që në Shqipëri në njëherë më duket si kur mungon. Po, kishte e gogja. Për shumë dhe të filmi shkurtër, ne ishim 17 filma në konkurin. 17? Po. Nga e gjithë Europa, apo? Po. Nuk ishte pjesëmarrje nga Amerika, ishte Europian? Po, kjo është një festival më shumë e përqendruar për Europën qendrore dhe lindore. Okej. Mendon, dy trofej janë prezentimi mirë, mendon të prezentosh filmin në festivalet e tjera? Pa tjetër, ne jemi non-stop në fazë aplikimi, sepse dhe që të arrish të futesh në festivale është e vështirë, kështu që për shumë edhe para këti kishim aplikuar më shumë se 20 të tjera që në more kjo, dhe kjo loj sfide vazhdojmë për më shumë se një vit e ca, kështu ne jemi akoma në fazë aplikimi. Dhe pa tjetër që do jemi dhe një nga festivalet e Tiranës, sepse duam që dhe për publikun ton të shfaqet. Me sa kuptova, e di mirë si funksionon një festival filmit. Ke punuar në festivalin e filmit në Tiranë, TIFF, besoj? Jo, unë kam punuar të DEA, 2 vjetë. Të DEA, po, shumë bukur. Atëherë, si është kjo emocioni që të di shumë mirë se si organizohet një festival, edhe juria, edhe cilët janë gjinit e filmit që kërkon më shumë kritika, dhe pasaj të shikosh fto si një regjizori që ke një ide, ke realizuar një pun dhe do të prezentosh dhe njësish atë? Mua mendoj që më kanë bërë mirë të gjitha këto eksperiencët e mija dhe më pashme, se jam më pregatitur dhe jam më gati. Paka shumë, edhe tani që isha në festival, kur futesha unë e dia paka shumë se qëfar do ndodhte dhe para pregatisja vetën. Më duket si kur jam një hap për para dhe kjo gjë më bënë të ndje mirë. E kanë barë filmin bashkëpunëtorë tuaj? Qoftë në festivalin DEA, qoftë regjizor të tjerë? E kanë parë, ne në Shqipëri keme bërë vetëm një screening, sepse festivalet të penalizojnë, pasi preferojnë që të kenë ato ekskluzivitetin e premierës. Dhe persona që e kanë parë, i kanë pëlqyer dhe kanë vlerësuar, po thuaj se të njëta gjëra që me vlerësuar dhe juria, dhe më thënë nga ana profesionale. Keme nduar të shkruash vetë, skenarin e këti filmi e ka realizuar Gent Spërmeti? Unë kam vendosë bazën e parë, Genzi ka punuar shumë mbi dialogje dhe mbi historin, dhe kemi pasur dhe script doctors Vendagones, që është dhe script doctor i Harry Potterit, ose Sherlock Holmesit. Shika. Po si lindi këtë bashkëpunim? Genzi ka pasur mik, dhe kur ne po shkruanim, kishim nevoj për një sy të jashtëm. Sipse unë mendoj që jo çdo gjë duhet bërë vetë, duhet t'ja kalojmë dhe profesionistëve. Dhe mendoj që script doctori është një komponent shumë i rëndësishëm për skenarin, se skenari është gjithçka, po pa një skenar të mirë do bësh dhe një punë të mirë. Ma thuaj pak, në Shqip, script doctor, kemi ne një titull për këtë punë? Ne në Shqip na mungojnë shumë terma, kam përshtypjen, po script doctori mund ta quajmë doktori i skenarit që jep dorën e fundit. Pra ndonjëherë ne mund të redaktori, jo.
Po, mund një formë redaktori. Aha. Se ne mund të entuziazmohemi shumë, mund të shkruajmë gjëra pafund dhe ai thotë që ok, jo, kjo nuk duhet. Për shembull, është më mirë pa këtë, funksionon më mirë kështu dhe si të thuash e pastron nga gjërat e panevojshme. E pastroj shumë skenarin tuaj? Jo shumë, po për shembull një gjë që më ka pëlqyer shumë nga ai, unë ka një moment në film që familja ndeshet me migrantët. Po. Dhe në fillim në draftet e para aty ka qenë një dialog mes tyre, mes emigrantëve dhe familjes. Ai mendoi që për shembull kjo nuk ka pse të jetë, le ta lëmë mister për shembull për publikun. Mm-hmm. Dhe ne të gjithë menduam, ok, bën sens, kështu do ta lëmë. Uh-huh. Sepse në fund të filmit është vetë Tristani që tregon se çfarë bisedoi me ato. S'kishim pse ta dëgjonim dy herë për shembull. Unë gjykoj që i ka të rënda faturat. Script doctor. Po gjithsesi e mendon një bashkëpunim të dytë me të apo? Patjetër, po, po, po. Mm-hmm. Më tregu pak për gjuhën në film, është dialektore? Flasin më shumë gestet, edhe figura. Unë gjithmonë eci më shumë me idenë që filmi shkruhet me imazh dhe lexohet me dritë dhe gjithmonë preferoj më shumë që të flasë imazhi sesa aktorët. Sigurisht që ka dialogje aty ku është e nevojshme. Ka një lloj dialekti, pasi siç e thash Meli dhe Tristani të dy flasin pak në dialekt të Kosovës, por kjo gjë nuk më shqetëson sepse fulja mm-hmm. është një familje normale dhe ne në brenda shtëpisë mund të kemi dialekte. Mm-hmm. Nuk është gjithsesi shumë e ndjeshme. Unë Armela në kam parë në teatr, po. Është një aktore që premton në teatr dhe më pëlqen. Në film, ishte e duhura për ty, pa tjetër. Ishte e duhur për mua, po dhe Armela kishte me shumë emocion dhe dëshirë, sepse ishte e ndër filmat e saj të parë në mm-hmm. kinematografi. Dhe ajo u impenjua shumë më shumë se çduhej, që të arrinte dhe ajo ato synimet që i kishte vënë vetes. Më thuaj skenarin që e ke gati. E ke gati? Po, e kam një tjetër të shkurtër gati, sepse dhe për qendrën tonë ne duhet të bëjmë dy të shkurtër që të na jepet e drejta të aplikojmë për një film të gjatë. Mm-hmm. Dhe unë jam dakord me këtë gjë se ne duhet të stërvitemi pak më shumë para se të marrim sfidën e të gjatë. Logjikisht. Po, e kam gati një dosje, thjesht po pres që të hapen aplikimet dhe kam vendosur në qendër të filmit dy adoleshent, të cilëve ju thyet pafajësia në një formë jo shumë të bukur. Po, jo të bukur. Dhe nga kjo pikë atyre i ndryshon jeta. Do kemi prapë të ngjyrat e Rembrandtit? Besoj që po, sepse ngjarja do zhvillohet në një fabrikë metali skrabi dhe unë kam quajtur Red Dust, tymi i pluhuri i kuq, sepse dhe vetë ambienti aty është pak si i kuq, kështu që pothuajse do jetë me të njëjtat ngjyra. I ke gjetur aktorët? Jo, aktorët nuk i kam gjetur, mendoj vetëm lokacionin që mund të jetë metalurgjiku i Elbasanit. Pasi të hapen thirrë, do filloj pak dhe me këtë pjesën e audicionit e kështu, sepse mendoj që mbas kësaj radhe nuk do të kem fare aktor, do jenë thjesht dy adoleshentë rastësishëm që do gjej. Ke punuar me skenarin? Po. E ka parë script doctor skenarin? Akoma jo. Okej, okay, kur ke ndërmend ta dërgosh? Ne po presim që të hapet thirrja okay. nga qendra. Në momentin mm-hmm. që hapet, ne do jemi pjesë e aplikimit, patjetër. Unë vërej që të gjithë ata që kanë dëshirë filmi dhe të studiojnë për regjie, për regji filmi, janë shumë entuziast në fillim, në vitin e parë dhe të dytë akademik, pastaj ky entuziazëm fillon e bie. Ka ndodhur njësoj me ju? Për mua jo, sepse që në fillim kam qenë me këmbë në tokë, do me thënë nuk kam menduar që do bëj çudira namin. Një lloj forme kjo është pak luft nervash, do shumë kohë që ti procesosh gjëra, të arrish dhe njëjet e duhura. Pa. Sepse edhe unë që arrita të aplikoj mbas shumë kohë, është gjeta producentin e dur në një film ku punoj asistente, dhe me thënë, të duhet që t'je shumë koherent, të punosh shumë, mm-hmm. që t'arrish dhe ti nesër pastaj të përpiqesh për veten tënde. Një pjesë e mirë zhgënjehen shpejt. Zhgënjehen shpejt, sepse mbase mendojnë që shumë gjëra do t'i arrinë shumë shpejt. Mm-hmm. Që nuk besoj që ndodh. Nuk mund të ndodhë që ti të marrësh diplomën dhe nesër të bësh namin. Përse që vinë shumë gradualisht gjërat. Në Globë është një stin të çmimesh, festivali, në muajnë mars në apret Oscar, ke parë disa nga kandidaturat, filmat? Akoma jo, mos të gënjë. Vërtet? Okej, do doja të kisha një optik të ndend të një filmi të mirë që mund të rëmbej trofeun apo të një aktore jetë të mirë. Për mua ka qenë periudhë shumë ngarkuar që nga dhjetori deri tani, kështu që besoj tani në shkurt që jam më qetë do filloj të merrem me këtë pjesë sepse kam dhe qejf se vëm dhe bas tek shumë mes njëri tjetrit mm-hmm. komunitetit ton, kështu që po emrin e një regjisor shqiptar apo të një filmi shqiptar të bukur e ke?
Pa tjetër, Reniku më pëlqen, më bëri dhe krenar para disa vitesh, kështu që ma di do kisha shumë qef, që pse jo nesër pas nesër ta kisha dhe një bashkëpunim me të. Shumë mirë, shumë bukur. E ke gjetur titullin e skenarit e ri? Red Dust. Red Dust, o po, më the, ok, të kanë ngelur dy personajet kryesar. Po. Dhe i qeles audicionet, të duen dy adoleshent, po, edhe një burr rreth të 40-tave që do të jetë shefi i tyre. Pastaj pjesa tjetër janë figurant. Do të thënë tre kanë personazhe. Shërbej kjo bisedë, pa po shkruaj pak si do jetë vajza adoleshente dhe djali adoleshent. Unë do të kem të dy adoleshent. Njëri mund të jetë i thjesht, ndërsa tjetrin preferoj që të jetë nga komuniteti rom. Okej. Sepse duat i bëj bashkë. Të luash. Kam edhe dëshirë të përfshi komunitete, ose moshat të ndryshme me njëra tjetërën, kështu që. E ke vendosur, është djali i komunitetit rom, apo vajza, apo ende? Të dy do t'jenë djem. Aha. Kam menduar që të jenë të dy djem. Okej, po të bësh zhurmë, besoj. Mishtala. Kërë qëllimi. Më duket pak e vështirë edhe ta trajtosh. Pa dashur të cënosh limitet e gjithkujt? Mbase, sepse mënyra si kanë ardhur gjërat sot në botë është pak e vështirë që jo mos e thuaj këtë se mbase gjykohesh ose kështu, po unë jam e kujdesshme të këto gjëra dhe besoj që do t'ja dalë më së miri dhe me të dytën. Duke qenë që thash si gjithmonë preferoj të bëj gjërat me letër, me laps, me plane, të njëjtën gjë po përpiqem të bëj edhe me të dytin, kështu që besoj që do dalë mirë. Më trego si e shtrirë skenari, në një fjeli? Prap, e njëta karakteristikë që e lidhë dhe me shqicin, është një pas dite në jetën e këtyre dy adoleshentëve. Do tjetë dita atyre rogës, që aty diçka shkon keqë, dhe pastaj në mbrëmje jetë atyre ndryshon përfundimisht. Më bërë e kurioze shumë, edhe kjo është një mirë. Me si po presë? Të shikoj dhe atë dhe kam bindjen që do shëqërohet, se thonë që fillimin barë është gjusë me punës, kështë do shëqërohet me të shmime, uroj. Inshallah, faleminderit. Unë të falenderoj që gjithë e kote ishe këtë fundjavë në Parfum dhe do të akojme në sukseset të tjera. Faleminderit dhe juve për ftesën. Shumë urime. Faleminderit. Miqtë Parfum, do rikthehemi pas pak me të tjera intervista shumë interesanta.